Përshëndetje, ku jemi këtu me parashkimin e datës 31 maj 2026. Duket se kemi ditën e fundit të muajit maj me të mirat dhe vështirësitë e veta. Vështirësitë e veta pse? Ka të bëjnë shumë sepse kemi të bëjmë me një ndikim shumë të madh mbi hënën e plot në aksin shqiptar-binjak, ku ndryshojnë shumë gjëra, ku na mësohet mundësia se si neve duhet të nisim diçka të re dhe të mbyllim të vjetrën dhe jo vetëm kaq, por për disa gjëra na ka mësuar muaji maj që neve ti përdorim për të mirë në muajin qershor. Megjithatë, është edhe një muaj që do të ndikojë në kohë të gjatë për sa i përket gjërave, por do flasim për atë. Flasim tani për sa i përket pikërisht kësaj dite, një kënd shumë i rëndësishëm që bën hëna e plot me diellin dhe me mërkurin, ndikimin e madh, që do thot me anën e mundësive të arta, që do thot me Jupiterin dhe koha e duhur për nisma të reja. Përfitojnë shumë shenjat e zjarrit, siç janë Dashi me ndikimin më të madh në fushën ekonomike, siç është Shqiptari në fushën e udhëtimeve dhe ekonomisë, në fushën e dashurisë dhe të mundësive të arta që janë dhe luanët. Pra, ka të bëjë shumë siç e shikojmë shenjat e zjarrit me mundësinë dhe kohën, por dhe ndikimin e madh janë shenjat e ujit, siç janë gaforret, akripët dhe peshqit. Para se të fillojmë parashkimin e kësaj dite kaq të rëndësishme, unë ju rikujtoj edhe një herë për gjithë juve teleshikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe jeni në kërkim të parashkimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, kemi këtë faqe këtu, faqja roz, shikoni, dhe nëpërmjet faqes roz mund zgjidhni një nga paketat që astrologo.al ofron. Duke bler paketën tuaj dhe numrin përkatës të blerjes, më pas shkoni tek sekretarja dhe aty flasim në detaje duke dërguar një email dhe flasim në WhatsApp apo në Viber. Për ju që doni që në kohën që ne jemi drejt për drejt me juve, e doni të dërgoni një mesazh, kemi pikërisht këtë butonin këtu. E klikoni dhe jemi gati pastaj për të dërguar mesazhin dhe për të marrë përgjigje direkt drejt për drejt. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjën e parë, me shenjën e ndryshimeve, me shenjën e mundësive, që është shenja e Dashit. Për juve të shenjës së Dashit do duket se kemi të bëjmë me një ditë shumë të rëndësishme, të larmishme, për sa përket punës, për sa përket karrierës dhe përgatitjes për të ardhmen, për të nesërmen dhe shumë gjëra për të ndikuar, ndryshuar, vendosur në anën më të mirë të historisë, të punës dhe të karrierës. Nga mundësitë më të arta dhe momentet e duhura, që janë pikërisht tani, është ky moment, është kjo mundësi dhe mundësia që bën çuditëra në këtë aspekt. Në lidhje me dashurinë, duket se dash peshk është një periudhë fantastike, prandaj nuk ka vend për të shqetësuar. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë toke, një shenjë nevrike, një shenjë me ndikime të mëdha në punë dhe në bisedime, që do thotë shenja e Demit. Tem të dashur, ja gjithë kohës dhe muajit, dita e fundit dhe dita e ndryshimit të madh, ekonomik dhe financiar. Një mundësi që është tani, një mundësi që mundet të kemi dhe gjërat e tjera që do të ndikojnë në fushën e karrierës, në fushën e punës, në fushën e mundësive të arta që është ajo e ndikimeve të ekonomike, pse jo dhe diçi pari shenjës së Demit e ka këtë mundësi. Në fushën e dashurisë, duket se juve të kësaj shenje ka të bëjë shumë me ndikimin e madh që është Britësjapët dhe me virgjëreshën të dhjetëdhjetit të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës, tek një shenjë që suporton shumë gjëra, mundëson dhe përgatitet për vazhdimsinë e artë në role drejtuese, që ka do thotë shenja e binjakëve. Binjakë të dashur, meqense juve ka filluar që në datën 23-24, në fakt ndikimi juaj, muaji juaj, por tani që ndodhemi në dhjetëdhjetin e dytë të shenjës suaj,
ku është një mundësi, një kohë e ardhë, sepse do nisni një rrugtim të ri drejt punës suaj, drejt ndryshimeve, drejt mundësive që do të keni. Dhe kjo është një nga momentet më të arta që mund ta shfrytëzoni në maksimum ditën e sotme, do thoni juve ditë e diel, por çfarë mund bëjmë? Mund bëjmë shumë gjëra, sepse bisedimet bëhen ditë diele gjithmonë, jo për arsye pushimi, por për arsye zgjimi dhe mundësinë që na jepet për të biseduar. Sepse ndryshim pune që keni në ditët në vazhdim dhe mundësi të mira në ekonomi. Në dashuri do thosha që po, është një mundësi, nëse juve keni, shfrytëzojeni për të mirë. Kjo është mundësia që juve vërtet e keni dhe një moment shumë të mirë për anën tuaj të pozicionimit të planeteve dhe ndryshimit të madh. Kjo do të thotë në dashuri, kjo do të thotë me ujor të dhjetëdhjetit parë, me shigjetar të dhjetëdhjetit të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, tek një shenjë uji, tek një shenjë që vërtet është në kohën e duhur për të nisur diçka të re, që këta janë gaforret. Me gaforret duket se tani në këtë periudhë keni edhe si mundësi, edhe si kohë do thosha unë po, është edhe momenti dhe periudha e duhur mbi ndryshimin, mbi takimet që do të bëni dhe mundësi që do të vinë. Ajo që do të keni sot, mbasdite, është një kohë shumë e mirë për të bërë një takim, nëse keni mundësinë për punën dhe për bisedime ekonomike, sepse ka për t'ia vlejtur, do thosha unë, të drejtim. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me dëm të dhjetëdhjetit parë, me ujor të dhjetëdhjetit tretë që është perfektja, por jeni vetvetja, kjo ka të bëjë shumë me këto gjëra që janë shumë pozitive. Në lidhje me anën e dashurisë ose në lidhje me bashkë familjare, sepse disa shenja kanë veçantinë dhe mundësinë, ajo që do thotë është me ndikimin e madh, gaforre me gaforret e dhjetëdhjetit parë, por gjithashtu edhe me dashtë të dhjetëdhjetit të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës, do shkojmë tek një shenjë shumë të rëndësishme, tek një shenjë zjarri, tek një shenjë që vërtet është në anën më të mirë të sajën, në ekonomi dhe në lidhje me dashurinë, por në ekonomi sidomos ka të bëjë shenja e luanëve. Luanët duket se janë anën e tyre, janë në ndikimin më të mirë të mundshëm në lidhje me ekonominë, stabilizimin, marrjen e vendime të rëndësishme në kohën e duhur. Një çështje ekonomike financiare po është e mundur të ndodhi në lidhje me një takim mjaft të rëndësishëm, e kanë mundësinë dhe mund ta stabilizojnë ashtu siç ata dëshirojnë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujor të dhjetëdhjetit parë, me dëm të dhjetëdhjetit të tretë që kanë të bëjnë shumë, por pak vëmendje do të bëni me virgjëresht të dhjetëdhjetit të dytë, sepse ka diçka që ndryshe mendoni, ndryshe gjykoni. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë toke, tek një shenjë mjaft të rëndësishme që do të thotë shenja e virgjëreshës. Për sa i përket virgjëreshave, virgjëreshat duket se po është një mundësi e mirë tani, po e keni mundësinë dhe momentin e duhur për të zgjidhur çështje problematike, për të zgjidhur gjëra që doni, është mundësia dhe momenti më i mirë i mundshëm tani. Në këtë çështje e keni të gjithë mundësinë në dorë, e keni gjithë gjërat në vazhdimsi për të arritur qëllimit dhe është një kohë shumë e përshtatshme për takime, bisedime, ndryshime, marrje vendime të rëndësishme në anën tuaj të pozicionimit të planeteve në anën më të mirë të mundshme. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshk të dhjetëdhjetit parë dhe me dëm të dhjetëdhjetit të tretë është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, ne shkojmë tek një shenjë ajri, ku na ndihmon për të nisur diçka të re, ku na ndihmon për të arritur qëllimin ton, që kjo do të thotë shenja e peshores. Për peshorët duket se kjo periudhë është mjaft e mirë, peshorët nga njëra anë si shenja ajri që janë në kohën e tyre, janë në lulëzimin e tyre, kur është e mundësia, është e koha e duhur për të nisur gjëra dhe bisedime të rëndësishme. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dashtë të dhjetëdhjetit parë dhe me luanët e dhjetëdhjetit të tretë, ka diçka shumë të rëndësishme, prandaj bini pas, mos e lini pas dore. Vijojmë tek shenja e radhës, që një shenjë mjaft ndikuese dhe rrethatuese në ekonomi dhe në stabilizime, që këta janë akripët.
Akrep të dashur, duket se muaji ka ikur si një film në anën ekonomike, por në disa gjëra edhe pak e vështirë, ka qenë mes muajit, por juve nuk e latë që të lini vazhdore gjërat ekonomike, puna apo diçka tjetër, por keni ecur përpara dhe kjo ju ka ndihmuar jashtëmase dhe është koha dhe momenti, është periudha që juve të ndryshoni gjithçka në jetën tuaj, në punën tuaj dhe mundësitë të arta që keni tani tutje. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëmtë dhe diçit parë, me ujortë dhe diçit tretë që është perfektja dhe një mundësi mjaft e mirë në veprimet dhe vendimet që do të keni tani e tutje. Bini pas se kjo ka për t'ia vlerëtur dhe ekonomia, por dhe stabilizimi është në dorën tuaj. Vijojmë tek shenja e radhës, një shenjë mjaft ndikuese, një shenjë që vërtet e keni mundësinë, një shenjë zjarri që do të thotë shigjetari. Për shigjetarët, ndikimet që kanë të bëjnë dhe kombinimet të rëndësishme ekonomike në bashkëpunime që ka të bëjnë me akrepin, që janë afër, në lidhje me një takim shumë të rëndësishëm financiar që do të kenë në lidhje me bankat do bëhen disa bisedime, kjo është koha tani. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëmtë dhe diçit parë, me ujortë dhe diçit tretë, është perfektja edhe pse pak vështirësi, por keni për t'ia dalur. Në dashuri duket se me dëmtë dhe diçit parë ka një ndikim shumë të mirë, por mos harrojmë se edhe me peshk është diçka shumë e rëndësishme. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë britsjapi. Me britsjapët duket se ka nisur një rrugtim të ri para 3 muajve dhe vazhdoni akoma, do vazhdoni dhe gjatë gjithë muajit qershor edhe pse keni pasur shumë keq kuptime gjatë rrugtimit tuaj, por keni ditur ja keni dalë, sepse shumë çështje kanë mbetur në rrugtimin e tyre, por janë duke u shqyrtuar dhe për të rregulluar, sepse britsjapët gjithmonë dinë shumë mirë në lidhje me punën e tyre që ata kanë, një mundësi shumë e mirë për të zgjidhur çështje problematike, do t'i zgjidhni. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore, kjo nuk e diskutoj, nuk e vë ndryshim, sepse është mundësia dhe koha e duhur për zgjidhur çështje problematike, sidomos mbasdite, lidhjet që kanë të bëjnë në anën shpirtërore me gaforet e dhjetëçit parë, me ndikimin e dashit të dhjetëçit të dytë dhe me ujor të dhjetëçit të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e ujorit. Për ujorët duket se tani keni mundësinë dhe kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi dhe në vazhdimsi. Por në lidhje me ekonominë, edhe pse disa paradhënie që do të merrni janë, keni mundësinë xhanëm, por nuk ka vend për të shqetësuar këtu, për të gëzuar. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me ujorët e dhjetëçit parë, me dashjet e dhjetëçit të tretë, që është perfektja, është një mundësi shumë e mirë që kur është vetvetja e keni dhe juve mundësinë dhe është momenti juaj dhe koha e duhur. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me dëmtë e dhjetëçit parë, me ujorët e dhjetëçit tretë, është diçka perfekte. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e mundësive dhe e komunikimit, që do thotë shenja e peshqeve. Por peshqit në fakt tani për tani, edhe pse kanë pasur disa ndryshime në statutin e tyre, nga një punë e thjeshtë janë një punë me rritje në detyrë, por kjo rritje është pak me spec. Sepse po bëhet objekt bisede këto ditë, dita e sotme është e mirë për të biseduar, por nuk e di sa juve jeni gati për të përgjigjur kërkesave, për të përgjigjur punës afatgjatë, sepse është një diçka shumë e madhe dhe tepër pozitive, në lidhje me takimet ekonomike, në lidhje me bisedimet, në lidhje me ndryshimet, në lidhje me mundësitë të arta që keni tani e tutje. Janë disa mundësi në bisedime, në çështjet ekonomike financiare, një moment që mund të jetë një ndryshim, por ky ndryshimi mund të jetë edhe i mirë nga njëra anë, por i vështirë në anën tjetër, sepse kërkohet kujdes, kërkohet vëmendje, kërkohet kohë për periudhën që ndodhin, por gjithsesi është një mundësi mjaft e mirë tani e tutje, ku gjërat do të ndryshojnë dhe do të keni mundësinë për të zgjidhur çështje problematike, për të zgjidhur gjërat që doni. Dhe është një periudhë tani, një periudhë mjaft e mirë dhe stabilizuese për gjërat ekonomike financiare. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëmtë e dhjetëçit të parë, me shigjetarët e dhjetëçit të tretë dhe me peshore. Por me peshore pak me spec, sepse ishte ju
një shenjë ajri, mund të ketë edhe disa fërkime gjatë rrugës, po këto janë në kohën e duhur pastaj për të zgjidhur problemin dhe kur dhe çfarë doni të arrini. Por gjithsesi e përgjithshmja e kësaj dite kaq të rëndësishme, duke mbyllur gjërat që keni, problematikat që keni pasur në të kaluarën, meqense kemi një aktivitet planetar ndikim të madh, që është kjo hëna e plotë që do na ndihmojë për të zgjidhur çështje problematike. Këto ishin pak a shumë për sa i përket pikërisht kësaj fund muaji, kësaj dite kaq të rëndësishme të datës 31 maj 2026. Para se të ndajmë bashkë, unë rikujtoj edhe një herë për gjithë juve të rishikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo diasporë, dhe në kërkim të parashikimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al faqja Rose shkronjetje, atëherë do shkatëria për t'ju ndihmuar mbi gjithçka ju intereson, për gjithçka juve dëshironi dhe kërkoni. Nga unë Njërpulla, ju uroj më të mirën e mundshme. Gjithë mira.